Dhe një merak për këtë folklorës, nëse duan që të bëjnë ndryshime tashmë që ne kemi dorëzuar, atë se tani ne kemi dorëzuar, dhe mi do të themi na i silni prapje të bëjmë korrigjimet. Kjo zgjidhje dhe ka zgjedhur kushtetuar me amendament, me amendamentet. Secili nga deputetët çoi amendamentin e tij dhe ta diskutoi gjengjit dashamirësinë e grupit parlamentar të PD-s. Nuk kemi të mbyllur, kjo është ideja. Ose Berisha e bën i ka pirueta këto, nuk Berisha deri dje thoshte për Ali Beajin që është i përdorur, i kapur, lolo i taulant balës dhe i Edi Ramës, sot i thot Ali Beajt, hajde ta bëjmë. Domethënë nuk e ka problem Berisha, atë që e pështyn, fal për shprehjen ta lëpi, domethënë nuk e ka. Po, por nuk ju duket se zoti Berisha ka ndryshuar pak qasje ndaj grupit tjetër, po e themi sepse përveç ftesës për të bashkëpunuar për reformën territoriale, dje ka pasur një tjetër artikulim që thot të gjithë deputetët që duan të kandidojnë, mund të kandidojnë, marrin pjesë në primare. Po, praktikisht për të që të dalim me kandidat për bashkët, kështu që janë dy ftesa. Të marrin pjesë në primare, se është ftesë tjetër të bëjmë bashkë dhe ftesë tjetër të marrin pjesë.